Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Është namazi ai që mundëson njeriun të jetë më afër Allahut. Namazi është shërues i shpirtrave të trazuara. Namazi është qetësues i të sëmurëve. Ushqim i shpirtit, shërim i zemrës është namazi. Namazi është gëzim i zemrës sime, vevza e syrit tim, aludon në këtë dëshirë. Lumturia është ajo e cila çdo njeri synon, qoftë njeriu besimtar apo jo besimtar. Të gjithë njerëzit që jetojnë në mundim, punojnë dhe angazhohen për t'i sjellë vetes lumturi. Mirëpo, lumturia e vërtetë është ajo të cilën Allahu xhelleshanehu e ka definuar më së miri në mënyrën specifike në Kur'an. Sepse Allahu është krijuesi i njeriut, Krijuesi i kësaj bote, botës tjetër dhe krijuesi i gjithësisë. Dhe vetëm Ai e di cila është rruga dhe burimi i lumturisë. Një prej gjërave më madhështore, prej veprave më të vlefshme, prej gjërave kryesore që njeriun e bën të lumtur është namazi. Pas besimit në Allahun xhelleshanehu, nuk ka vepër më të madhe se namazi.